Rikthehemi në pjesën e dytë pas një debati të ndezur midis dy ushtarakëve, ku argumentat e dërmishit u dëgjuan pak, po besoj u dëgjuan. Lela, fjala për ty. E di që ti do jesh kritik pasi bën pjesë tek ajo pjesë e opinionit publik që ka qenë kritik ndaj përmendjes përfshirjes së emrit të ushtrisë në 3-4 vitet e fundit. Prita me durim dhe me durim. Dhe i kem edhe ato pak kritika që mund të kem. Jo, nuk ka problem fare, thjesht po... Unë mendoj, Sokol, se ne kemi një problem. Ushtrinë e kemi në NATO, qeverinë e kemi në traktat të Varshavës. Dhe po e nisë me një batut për shkuar të një fabul, që e shpjegon atë që ka ndodhur... Kjo ushtria është më mirë se qeveria, kjo është pa diskutim. Të pakën si pas me... Ka qenë gjithmonë, këto 20 vitet e fundit. E shpjegon këtë që ka ndodhur, për mua akti nuk dua t'i vë, se është kollaj me vën emra, etiketime... Ngrihemi mbi, e përdorim si shembull, apo? Trati, etj. Unë dua them që për mua... Pa është case study ai rast, pra është rast studimor. Është case study në disa nivele, në disa kuptime. Është për mua është një akt politik dhe social. Janë të dyja bashkë. Gjenerali e preku pak tha, ta ikën lanë detyrën dhe do bëhen emigrant të thjesht. Ata do të punojnë në të zezë. Puna më mirë që ata mund të bëjnë si emigrant ilegal është ndoshta bodyguard, bouncer, truproj, security në ndonjë disko apo në i lokal, ose do punojnë në i lavazh, ose në ndërtim, ose... Qëfar duhet të them me këte? Jo për të thënë se këto punë janë të pabëshme dhe janë të turpë, se nuk ka turpë për asë një punë. Duhet të them se sa i madhë ka qenë dëshpërimi i tyre shëshëror për të lënë karrierën, për të lënë vendin, për të lënë familjen, për të lënë gradat, për të lënë stemën, për të lënë, po themi, atë që ka ta përfajsonin, ushtrinë, e një republike dhe për të bërë asgjë, po themi, ose për të... Për të nisur një jetë tjetër nga zero. Për të nisur një jetë tjetër nga zero, për të futur në një hije, në pasiguri, për të futur në një teren që nuk, së cilit nuk i dihet e ardhmja. Të pranojmë një gjë, ata janë pjesë e një njësie speciale, e një njësie elit. Ushtrit, në gjitha vëndet e botës, bëjnë pjesë tek elitat e vëndeve, pa pikë dyshimi. Ky është rasti edhe i joni. Dhe këtu fillon ai që mund të quajmë case study. Si ka mundësi që është edhe për masa kohore, të mos e harrojmë, nuk jemi më në 92-shin, 93-shin, 94-ën, kur Shqipëria kishte dalë shkalafitur nga komunizmi, kishte 100.000 halle, 100.000 varfëri, ne kujtuam se me progresionin e kohës, me ikjen prej, kujtuan se po ikin tranzicionit, dëshpërimit, edhe faktit, ose edhe trishtimit të madhë që ushtarak, komando të njësie speciale në 2017-ën, do të nërmeri një akt të tilë, edhe të shuëshin dezertor, tradhtar, edhe t'i nënështroheshin, sepse do t'i nënështrohen, duan apo s'duan një ndëshkimi penal apo jo, dhe për t'a lënë vëndin, për të futur dy palë rezikjeve, rezikut në vëndin të cilin e lanë dhe pasiguris, ose rezikjeve në vëndin e ri të cilin zgjodhen për jetuar. Pra, 27 vjetë më vonë, kemi këtë daljen në botë, këtë hyrje në i pasigurit tre, nërko që ne kujtuam se gjërat me kalimin e kohës përmirësohen, po zhvendosen drejt një gjëje, drejt një kuptimi, drejt një sigurie, se NATO qëfar është? NATO vetë. NATO vetë është struktur sigurie. Një struktur që ti futesh në atë ombrellën e sajt madhe për të fituar një siguri. Imaginojni për një moment, e pas kemi fituar të paktën virtualisht, po themi, se sigurisht e kemi fituar sigurim strategjike, ushtarake, teritoriale, por kemi humbur një siguri tjetër më të madhe, kemi humbur sigurin politike dhe shëshërore. Dhe për të këtyre edhe një herë të reaj, që është akt politik dhe shëshëror, më shumë se është një akt dezertimi, tradhtia dheut, lënje stema dhe ushtrisë, e gjëra këshu eshtu, është një akt politik e shëshëror. Kemi fituar sigurin, duke u futur në NATO, por kemi humbur një gjë tjetër që është gjitha që madhe, është jeta vetë, është shëshëroria. Ti nuk mund është jetosh... Pra e toni një, kjo është një akt që ndërshkon gjithë sistemin, jo vetëm ushtrin. Po, gjeneral? Unë mendoj që Zoti Lela, Profesor Lela, ka të drejt në shqetësimin e ti qytetar dhe tenton
tenton që ta kthej vërtet në një rast studimi, është ky momenti, thot profesor Lela, që ta shikojmë vërtet ku na çalon madje shtrirë në gjithë sferat e jetës. Nuk është akti izoluar ushtarak. Megjithatë unë do të thoja që kjo është një katërshe që ka ikur, dhe ne kemi një histori të gjatë që nga dalja nga izolimi komunist, në fund të viteve 90 kemi pasur problematika, koma më të madhe kur ishte ende gjallë kjo uria dhe vërtet që shoqëria nuk ishte ende në këtë nivel, në fillim të viteve 2000, sidomos në vendet më joshse, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si shtatë dhe ju, ka pas rasti që i kemi këthy me polici ushtarake, ose i kanë shoqëruar ata. Në Europë, po kështu, gati-gati sa ishte bërë ankth që të gjeje njerëzit e dur për t'i dërguar. Me gjithatë kjo situatë, si kur u ka përcyje, tashmë jemi në NATO dhe unë do t'ju kujtoja që ne kemi dërguar këto vitet e fundit nga 150 deri në 200 njerëz me anije, me tokë dhe me ajër, me parat e taksa paguzve. Kanë shkuar, na kanë nderuar dhe janë kthyer sërish mbrapsht. Ashtu siç ishin. Të tërë, duke dalë faqe bardhë. Dhe këto janë momente krenarie. Megjithatë kjo nuk përbën justifikim për mos ta parë problemin në thellësi se çfarë përfaqëson kjo katërshja e fundit. Vallë është Mbretëria e Bashkuar, ky vend i Joshës, që është ende, por është njëkohë unë do vazhdoj të këmbgul që është e padrejtë që ti me paratë taksa paguzve të bësh emigracionin. Qartë, drejtan, do doja të thoja diçka të paktën. Unë reportazhin me djem në Kabul dhe transmetoj ditën e flamurit, pra me 28 nëntor, pra javës tjetër. Megjithatë mund t'ju anticipoj që kam biseduar me gjithë ata që intervistova, kam bërë të njëjtën pyetje. Dhe më janë përgjigjur të gjithë një lloj. Pra, ata që janë, nuk janë në Wells apo në Londër sot, po që janë në North Gate-in, në portën veriore, aty ku prekin me duar, ata që potencialisht, pra bëjnë kontrol fizik, potencialisht personave që mund kënë brez, brënda, dhe ju e dini shumë mirë se çfarë është. Dhe të gjithë ata, me gjithë se edhe on the record, edhe off the record, sigurisht kanë shqetësimet të tyre, duke njësu nga uniformat, nga armatimet, nga pagesaj, gjithë shka këto, por ama të gjithë janë unison në një gjë, të gjithë e dënojnë aktin e katër komandove. Dhe pyetja që kam unë për ju është kjo, momenti që ne gjithë këtu e pranojmë, që është ushtria, ajo që është në avangard, edhe se sa qeveria, bile do thoja unë, edhe sa vetë shoqëria, a mos kemi të bëjmë ndoshta më shumë me një akt të dëshpëruar, se sa një problem të sistemit? Kemi, janë të dyja bashkë, e thamë që sistemi dhe reformat, apo që reformat që janë bërë këto 4 vitit e fundit, kanë sjellë një situatë jo të këndshme në ushtri. E thash edhe në fillim, asnjëherë ushtria nuk ka qenë e kënaqur nga mënyra e trajtimit të saj. Por, vitet e fundit ka pas një degradim total. Vetëm 3 vitet e fundit kemi mbi 300 oficera të gradave toger dhe kapiten, të cilët janë lërguar nga ushtria. Një pjesë e cilve fusin dhe mik e para. E dyta, kemi për tik. Janë pafundësisht. Dhe kjo është e tmerrshme. Unë e lidh çdo gjë me kontributin dhe me kohën dhe me harxhimet e taksa paguzve për përgatitjen e një ushtari, një oficeri, kështu banal. Por jo vetëm, po edhe eksperiencën që njerëz të caktuar fitojnë në emisione, në fusha luftimi, edhe në mësimdhënie ku diun me radhë. Veprimi është i pafalshëm. Por, në rast se nuk do t'i bëjmë gjithë thirrje, kryeministri të vendit, unë kam bërë disa herë në disa studio, kryeministri të vendit, për hir të vërtetës, jo më larg se para një muaji, ka marrë një vendim që unë do ta quaj historik për vete, dhe jam shumë i lumtur që ushtrisë i alokohen 55-60 milion euro më tepër kësaj radhe, së pari. Së dyti, që është hak pozitiv, që do ndikoj edhe në stërvitje më të mirë, edhe në mirëmbajtje, në veshje, në kontributit të shtuara, si shta ministra, që sigurisht i kam bërë disa herë thirrje dhe e falenderoj për këtë vendim që ka marrë. Por, duhet ta kuptojmë që ky nuk është problem, vetëm thjesht që ndodhi sot me këto kadër. Kemi në forcat speciale elitë sot, dy kompani pa kompletume, sepse nuk merë pjesë njëri, nuk ka si njëri interes që të shkoj të vrasi trupin atje, si që kemi vratë gjithë, dhe në fund, të marrin shëmbullin më të mirë që edhe një njëri që mund të këtë thoni kontribut X, në fund, del një njëri pa përgjeshëm, apo dy njërës pa përgjeshëm, dhe i largojnë të gjithë me rralë nga puna.
Shëmbulli është negativ. Ministrja e Mbrojtjes e re, nga të gjithë informacionet që kam, edhe shefi shtabit përgjithshëm, unë jam i lidhur çdo ditë me ushtrinë. Çdo ditë. Nuk jam as i ditë. Madje unë pres emrim. Prej 3 muajsh ata do të ndërmojnë një detyrë. Po kjo s'është rëndësishme, nuk është e rëndësishme për ta diskutuar. Ajo që është e rëndësishme është që ka filluar në krahun e mirë. Pra ka jam optimist që do ketë ndryshime dhe nga i herë këto veprimet e largimit të dezertimit që janë shumë të dobishme. Çdo e keshë kanë dhënë mirë pra ka për të nxituar, për të marr masa. Ndikojnë pozitivisht. Ushtaraku shqiptar është le të themi personi që paguhet më dobët se asnjë tjetër. Edhe në raport me atë që jep. Në raport me çdo njeri, pra në raport me atë që jep jashtë asgjë. Se ne japim edhe më shumë se politikanët, për isë vërtetës. Politikanët vetëm i kanë marrë vendit, ne vetëm i kemi dhënë. Ne s'kemi marrë asgjë. U ndola në lirim pa rrok, pa pension, pa asgjë, mas 31 vjetëve dhe del një njerëz i papërgjeshëm aty turon edhe suksesin në pension thotë. Pa përgjeshmëri totale. Por nuk është ky problemi. Shikojmë pak më larg. Them që zonja Gjaçka, shefi shtabit përgjithshëm i ri, kanë nxjerrë mësime nga këto dezertime dhe nga gjithë këto largime që janë me shumicë dhe jam optimist që situata në ushtri do rregullohet duke rrit rrogat, duke rrit pjesëmarrjen në misione pasi njerëzit kanë nevojë të jenë të motivuar dhe duke i vlerësu jo me llafe, me propagandë boshe, siç bëjnë këto rilindasit, por konkretisht duke i thënë u futen politikë. Jo, rilindasit, se vetëm propagandë boshe bën, nuk bëjnë asnjë reforma, asgjë. Kjo është e vërtetë. Nuk them rilindasit politik, rilindasit, këto që deklarojnë suksese. Dhe sa po e lavdrova kryeministin për. Jo, në rastin konkret. Në rastin konkret. Po ai është kryeministin. Në rastin konkret ka lukufonde. Kjo është e vërtetë. Po pra. E përshëndesim. Po pra. Ja ta përshëndesim rilindën në një rast, po. Po, jo, po. Jo, me që folëm për shëndoshin e gjendjes, do rikthehesha pak shkurt azike profesor Lela sepse analiza e tij ishte interesante. E ka seriozisht Lela, nuk e ka se ushtarak ka se seriozisht kur thot profesor Lela e ka seriozisht mos qesh. Mori një koment, bëri edhe një krahasim të dy së bashku, i bëti një krahasim që ne na vjen për shtat. Ne si ushtarak bashkë me dritanin, çështja që ne pas kemi që kemi më përpara se sa shoqëria. Na vjen mirë sepse është hapi është i tij. Jo, unë jo general, kur un kujtoj 97 dhe un kam qenë kundra pastrimeve. Un kam qenë. Un jam ironim, un jam kundra pastrimeve. Shiko. Ti je për pastrime, un jam kundra pastrimeve, ne jemi larg njëri tjetrit. Gjithsesi, do kthehemi ne të jemi larg njëri tjetrit në mënyrën e të menduarit, të vepruarit. Po diskutoj secili ka opinionin e veta. Thjesht. Kështu që mos më krahasoni. Po flisnim për prandaj jeni përballë, keni edhe gjëra të ndryshme, që ta mbarojnë. Un kam shpresën që kushdo që na dëgjon, teleshikuesit janë në gjendje ta bëjnë dallimin kur ti bën avokatin e një çështje, e një agjende personale, pak me mbledh dhe politike, dhe kur mbron institucionin. Nuk është çështje personale, po do kthehesha sërish tek do i thosha zotit Lela që në fund të ditës forcat armatosa, Austria përfaqëson një mesatare mesin e artë të shoqërisë të cilën përfaqëson. Pamërsisht nga komplimentet tuaja që na vijnë për shtatë dhe vjen mirë për faktin që kemi hyrë NATO, por kemi hyrë politikisht, kemi hyrë ushtarakisht për shkak të shumë faktorëve. Dhe gjithë çështja dhe betejë jon tani, sfida jon është të qëndrojmë hap pas hapi dhe mos të bëjmë mos kemi nga ato problematikat që sapo u thanë. Por për sa i takon rregullimit të gjendjes, unë do të thoja që mase ka ardhur cikli tani, siç ka qenë hera e fundit që ka marrë një hop të dukshëm cilësor, të paktën paga e ushtarakëve ka qenë viti 2004, mos gaboj. Në kohën kur ministri ishte zoti Majko, mos gabosh. Ka qenë viti 2004 që i la në një farë mënyrë të kënaqur ushtarakët sepse u vënë në një balans me kuptot me pagat në Republikën e Shqipërisë, në administratën publike. Dhe për hir të vërtetës, që nga e kohë deri tani, pavarësisht përpjekjeve, pavarësisht luhativeve, nuk ka psuar një hop të tillë. Do të thotë që ta ndjej okay. në eshtë. Ndoshta ashtu është edhe Britania, ja? Ndoshta në këtë rast. Kart, masë ka ndodhur ngjarje të tillë që ndoshta të reagojmë gjithë. Pse jo, dhe kjo mund të shfrytëzohet, okay. Po. Okej, okay. Po. Pa të prur. Publicitetet e themi për fjalën e fundit sërish ton top story.